ne zonës do të rritë ndëruar, mes jemi të tilë, kemi gjithmonë dëshirë që të mbajmë të firmosur, të filmosur e të mbajmë në kujtesë atë çfarë ka ndodhur para 100 vjetëve dhe sot. Atëherë gjithmonë ne, unë për shembull Sabri Fizullahu, i drejtohem Studio Fukit. Për arsye se te Studio Fuki dhe te Zotri Fuati do të bindeni në profesionalitetin e lartë të një incizuesi të mirëfillt. Nëse dëshironi të incizoni gazmendet tuaja, ju mbesin në kujtesë. Nëse dëshironi ta bëni një incizim amator, urdhroni te Studio Fuki. Nëse gjysmë profesional, Studio Fuki. Nëse natyrisht incizim profesional, drejtoni te Studio Fuki. Ju përshëndet për zemërsisht Studio Fuki dhe gjithmonë Studio Fuki.